Po çka kjo i ka leme kështu? Shyqyr që gjeta në i më. A për mjetit? Qysh je? Mirë, qysh je ti? A je shnosh? Mirë. Në më shka jeni ju? Mirë, mirë, qysh je ti? A fitum bre? A, kush ashtu? Na Vetëvendosja. A pse ti me Vetëvendosjen? A, që s'pe sheh, ha? Qëre, qëre lubin, miri, qëre, qëre lubin. E për shka ashtu? A, ishala. Qysh marin këtë kohë ti në këtë moshë? Ishala s'na shkon poshtë, se në fitu, PDK-ja vaj halli për to. Ha, Po, punojmë. pse? Çka me Vetëvendosjen po të lidhet kjo? A, po thojnë, pa pagujke fëmi me pas. Që? Po, pasha Zotin. Ti, po, a, a i tha vjehrra t'i pagujmë? Vallë, me shtatzona kush ish, bre? A mund është të dy, atë dhe shtatzona dhe vjehrrë ti? Dy bine që kam në em. Që? As renet s'i kom pas, pasha Zotin. Po, në këtë moshë, sa... Në vitet 70 e më kom shtatzonë për Për herë parë. Të funit. Të funit. A, ku ku mihri. Ku shka po heq shejshala. Si më di që shem zgjanu për mas. E qysh ndodhi kjo? Si me ko gëlldyshi prish tropi më ka E qysh ndodhi kjo? A, që është të i lypë të i ngoka i shive për mas nejmë. A të i ngok me shive? A jo dhe me ka kë Albini dhe harmonin familje më e. Allah hile. Vallahi, Sa po. natën plaku ma mirë, a? Që 15 vjetë s'kom flet me burrë. Ha, ku flejka? Por ajnë po dromën e naltë. Ha, Si tha po paguhet, si o bake në im të sa hati e për mas. Atina. Ka dole të jatë ziglu kumpe në reaga. Doshti o s'doshti. Doshti s'doshti. Hajt, hajt, të e lut, të e lut që. Hajt, koshti sholla. Për hajri sholla. A po më regjistran dikon? A? A po më regjistran dikon? Me të regjistru? Po. Ku me të regjistru? Për me marrë fmi, dy kam bineq. A po, a? Pasha Zotin po. Vallaj Mihris nuk prej mushet menja. Po një mes për spigra, mërë që qanë i rije. Spigra, spigra im ka pak po, adin. Po, jo ka pak, fort po dushki, fort. A fort po dushki? Fort po dushki. E. Ka bënja bërë ki lubin. Se të ka dalë që të musteqja pak. A dule. A po. O, graja da im se po të pagujke pasha Zotin. A po, a? Banja bërë ki Ani, a i shku, a i regjistru atje, a qa ke boa? 400 gra veç nga gadime të madhe. Me gadime këtë gjithë. Kanë ba, po. Allah hile. Në rebor të madh 50 gra. Ha, ha. Kur s'po shkon punë, po ushtell më hesh. A po mundesh me u fut bile atje shkru jo, edhe vjehrr, edhe shtatzon, të dyjat. Të dyjat pa moj me të pasha Zotin. Po. Dobraj të madhe krejt shtatzona. Valla po punohet anë ja pa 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 pa. A se më Ahmeti se pa punohet. Pasha Zotin. Po kom i ri, pasha Zotin. Mi grohi kom groh po po tutna. Pi kujna? Po tutna s'më kam i qindru. Dy i kam e. Nuk jam e ri, anë e më. E pse dy ka 500 për llogarita? Pasha Zotin, e do me të kallzu diçka se po m'vje more. Ha. Nuk jam shtatzon hiq. Çka e ka thu? Se s'kam burrë hiq. Që tesha kom shtin thash me s'pehan. Kush ashtu pe? Albini, po s'pehan. Albini se hangër, a? Kjo, po marrja e Zotit, për me pas ke marrë ty. E çka e ardhë, pra? Me ma gjetë një burrë. Me ta gjetë një burrë? Marova pasha Zotin të i një kojshi. Sa vjetë 70 e sa? 76. 76. 76 vjetë kojshive të ju nga për mas. E që se pa të emnin ti? Zarife. Ja s'guxoj ashtu. Zarife ka emnin të. A, po, a? Marova të i një plesht për mas. Ha. Ma gjoni burrë se po du me metë shtatzon në shtanaj dinar paguhet. A di qysh, a? Pasha Zotin. A tanë jeta shkoj me mashtrime më i kaleme. Si kalemi, si kalemja, veç me mashtrime. A pa ta boni test nuk mujna. Hajde, Veç hajde pak të po. provoj, se s'di më duket Na e kam... shta s'është i ronë në emër. A, jo, nuk është i ronë, është shumë mi lehtë. Qyre, Po, kjo. Ko, ko, kjo është një gjilpon, Po, qyre mirë, po, që kë ki penin, ha? nëse e shtin penin në gjilpon, na ta gjojna burrin se i plotëson kushtet. Po, kjo ka ka punë e letë. E, punë e lehtë, po, Qështu po matë ka hesapja? po qashtu. Po nashta pesëve s'jam mirë se knej pëne. A, po? A, nash... Hini, Aha, jo la s'pja që lokun. terbës po shohë revu. Hajt. Aha. Kollaj nati po vjen. Pse a e ke qillu tjera hera? Qysh jam re? A se qysh, a që është rrë. Hiq drejt. U, ka natën e përbirejsha. Shkall. Ha. Valla, mas- Ja, la, e. ja, kër. Ja, si e kërkun. Pasha Zotin, ma ke dho këtë birën e ngushtë. Allah. Sa të do të qillu? Ja, valla, na e me qëllim ma ke bo. Jo, s'ta kom po me qëllim, Që po... të së në shtin as ti. Jo. Ja, ty be. Që, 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 na testojmë. Ha, bërë mi hria, po më duket. Është e ngusht pak bre kqyre. E ta kqyre ma për i plotësa kushtet Miria. Po, jo s'besoj se është e vogël ane. Se s'provove edhe pak nashta e kishe shti. Ja, po, valla ja qëllove. Ho! Ha! Pasha zotin e shti. Pasha zotin duja. A, a pe sheh testi qysh jepet? Pe ta përbiraj ka shapinin përbire gjilponë. Pasha zotin e nduja halo peshtika penin gjilponë. E, e, qështu, bir ma ka? A tash unë ti që... A pe sheh që... Vallahi peshti, selam. Jo, s'munesh. Ku, ku për Hajde, hajde, ma që tu ki drit pak ma të mirë. Mu do ke ngushtë bërë për mirin, ko ka ku e gjonë? Ha? Vallahi peshti, nuk e lone. Vallahi. Vallahi, shtrejo për to, ke krejt, Provo ti, kaleme qysh dush se jo. Shka bone miri, bre? A, a, a me thonë dada kaleme, a inxha kaleme? Qysh dush, edhe s'po hene. Jo, Allah, jo. Pejin dush me lagë pak, lage pejin. A të lagë në se kam. A ja të lagë e tina, po rrëtë të përti. Llogarit e tash. Po hupi gjilpona Ja, më rejmë? ja, ja, hupi, s'hupi, po s'po mundesh me shti. Po Ja, i hupi, valla, i hupi. Ku? A hup? Kua? Dikon është, Qyr mëre? Ku e gjove? Miri? Ha? Ruj që të kom se për të therën. Ha? Që të ke bre në em? Ku ke? Që të dikon... Hajt, hajt se e ke pështjell ti për veç masi s'po mundesh me gjetë. Oh, Ah, e gjeta. Ha? Në bëstën. Allah, ku ti nga, ta të paska. Ha, të paska marrë në qofë. Au, ku ku në em? Bire, bire kom. Bjere, nuk mundesh ti. Të nga tjeta. O, të nga tjeta. Je mirë, që Mirë, si je ti? Valloj të mirë. A po lodhesh? Pa po e ka pak. Që Je mirë, je ti mirë, ke gjyqi. Valloj e morë ne me lip një nuse. Që? Po, se pa Edhe ti ku mora? Po, valloj e E më... pse ti? Po, pse me morë pare të nejt? Në shta jetë shtatë gjevre dune, e morë ne pare më kuja në unën. Shka po thet se s'peni? Po thet, po lyp gru. Edhe unë po lyp i burrë. E, mirë, bol. Ke kemi zatit, me. Ke qillun dakik. E, ba, kam në fokun e valloj. Veç duhesh edhe, edhe ty do të me ta boni provë. Se e kry me këto. Ba, prova s'ko gojle, me ka lejo ne. Le bre ke se s'pa baj ke kja provë. Veç më shkëshere. Ne, bre, ku një, ka lejo, shaka me Jo, bo. jo, qitë provë dojna me bo. Po? Qyre gjilponën, penin, Po? ku e ki, në mujsh me shtin Me shtin Atëhere, mirë. që ta kena gjetë, që tu e kena Nëse e dadën kam kaleme, inxhën motivin, kaleme, motivin e Ah, kam të heq madh, me nëse më seksese. gjatë unë. hajt, Ha, që hini, hini. Ja, qibe. Hini ne, ja, Po ka një të keqë. ja, valla, ja, hini, hini, hiq A me hini me ne seksese të ka di- hini. ja, madri. ja, ku marrë si hini hiq, valla. Vallaj ka hini duke. A ka, ja, valla, ja. Hiq me Edhe seksese. të se kishit me të Ja, ja, nëse me fillua. Ko ka ti për e ngurë. A hini, a hini im duket, a hini. Bashku të vymë njeri, nuk mund me shtinja. Ha, Po Ua, ma me me qashtu pa, pa, pa këtë Që shtë bre ne më pigrohëm pa gjilpona, Po pa... ba ma pa këtë punë. A, po një grati? Që shpëlloj po, le gjilpona, mërë... ama, ama këto, ama, a, a më një grati? Qysh jam e po... Ama më një grati. Po ti gjella në ujë, se unë hekë. Atëherë për hajri ju koftë, grati. Gjilpona neve s'pëna vyke, e peq asaj që peshnike penin. Hajde na për marago. Hajde për Qyre peshnike, ku t'je jo. në foka? A, vëse, Hajde, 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 hajde. hajde për hajri ju qoftë. Po ka për marak më kjeva. Mas një vjetë e rejë në Hajde.